Ja u atret e kampionatet moshave ka qenë mbar për ekipet e Akademisë Vllaznia. Ato kanë arritur të marrin një fitore dhe një barazim në ndeshjet e luetur në Kamës ndaj ekipeve respektive të Shkëndijës së Tiranës dhe klasifikohen në vendet e para të tabelës së renditjes. Vllaznia u 17 ka fituar me rezultatin e thellë 5-0 ndaj këtij kundërshtari. Në pjesën e parë kanë shënuar fillimisht Fangaj me pas Dodaj që do të dyfishonte shifrat dhe me këtë gol do të mbyllë kjo pjesë. Në fillimin së dytës do të ishte Kubazi që do të shënonte golin e tretë e me pas kanë shënuar edhe Guri e Zakanjori, të cilët do të ciklonin fiturën e thellë kuqe blue 5-0. Me 7 pikë në 3 ndeshje, Vllaznia u 17 mban aktualisht vendin e dytë në tabelën e renditjes. Ndërkohë Vllaznia u 19, pavarësisht përpjekjeve, është ndalur me një barazim 1-1 në ndeshjen e kësaj jave kundër Shkëndijës së Tiranës. Një rezultat ky që nuk i ka lënë të kënaqur shkodranët, që po ashtu kanë pasur vretjellje për arbitrimin e ndeshjes, sidomos në pjesën e dytë, arbitri Shabanaj e ka ndryshuar tërësisht mënyrën e gjykimit në dëm të kuqebluve, duke u mohuar 2-11 metra të pastër, por edhe gabimet e tjera në arbitrim që kanë ndikuar drejt për drejt në rezultatin e ndeshjes. Sa i takon lojës, ka qenë Shkëndija e Tiranës ajo që ka kaluar parë në avantazh në minutën e 75 me anë futbollistit Tabaku, por kjo ka zgjatur vetëm 2 minuta, sepse autogoli Tragajt ka barazuar gjithçka. Pas javës së tretë kampionatit, Vllaznia u 19 me 7 pikë të grumbulluara, kryeson e vetme renditjen, duke treguar se do të jetë pretendente kryesore për fitimin e titullit kampion.